just a face in the crowd. You're gonna hear my voice when I shout it out loud. One, two, it's my life, and it's now or never. Atëherë java e kaluar ishte një javë shumë e bukur, pasi ne kishim një këngë të fuqishme rock, këngën e Bon Jovit. Prince Spirit ka kuptuar diçka, që muzika nuk është vetëm instrumente dhe melodi që ti duhet ti qëndrosh nga mbrapa dhe t'jesh i sakt. Muzika është kur ajo është adrenalin. Ju erdhët me adrenalin, na e transmetuat ne, kështu që për mua e keni të kryer emocionin. Këtë javë kemi një këngë speciale dhe shpresojmë që të gjithë ta pëlqeni, juria, publiku. Na prisni me duar trokitje, shifemi në skenë. Dimorov, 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 Dimorov,